Jemi rikthyer së bashku në këtë pjesë të dytë të emisionit për të mirëpritur një tjetër të ftuar shumë të veçantë, e cila ka spikatur patjetër për talentin, për profesionalitetin e saj në punën që bën, në pasionin që ajo ka për të qëndruar në skenë, për të qenë balerin, për të qenë koreografe patjetër, në një investim ndër vite, duket sikur ka një jetë që merret me këtë punë, por mbi të gjitha ka spikatur për energjinë, ëmbëlsinë e saj dhe një lloj pozitiviteti që ndihet në momentin më të parë që takohesh me ta. Do ta njohim patjetër në këtë drejtim, por nga ana tjetër edhe për jetën e saj familjare, si bashkëshorte edhe si nënë e dy djemve. Kështu që e mirëpresim me njëherë në studio, Olta Ahmetaj vjen tani. Përshëndetje dashur. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Faleminderit shumë. Edhe komplimenta, shkëlqen si gjithmonë. Faleminderit. Si ka nisur viti për ty, janari, a kemi marrë atë vrullin, le të themi? E kemi, do të thënë vitin a nisi me ca të rrëzuara në përbor, po tani me ringritja, është më e rëndësishme të mësosh të çohesh. Patjetër. Procesi më rëndësishëm i jetës. Okej, më vjen shumë mirë. Duket se një vit dinamik do të kemi përpara, një vit me plane, me projekte? Shpresoj. Viti që lam pas ishte goxha dinamik, duke qenë që ishim edhe pjesë e Tirana Youth, edhe pati goxha evente të cilat na ngrohën mirë, sidomos mbas pandemisë, na erdhi mirë me këto eventet e bukura dhe këtë riaktivizimin e të gjithë shoqërisë. Edhe le të themi të gjithë grup moshave faktikisht, se ishim Tirana Youth, po nuk ishte vetëm për të rinjt, janë aktivizuar edhe moshat e mëdhaja dhe më vjen shumë mirë për këtë gjë. Shpresoj ta vazhdojmë. Shpresoj ta vazhdojmë. Mund të ulemi e dashur. Faleminderit që të kemi në studio për të diskutuar për shumë gjëra, por mbi të gjitha kur ne mirëpresim personazhe fisnik, personazhe profesionist që kanë diçka për treguar, kërkojmë që ti realizojmë një rrugtim ndër vite, le të themi. Mbi të gjitha për të rikthyer në fëmijërinë e tyre dhe jo pa qëllim këtë gjë, por për të gjithë ata që na ndjekin, edhe kanë ëndra, kanë dëshira, kanë projeksione për veten edhe duan ta rinë diku për të ndarë një shembull të mirë që me pasion edhe me vullnet edhe me punë gjërat bukura mund të realizohen në jetë. Kështu që kthehemi paksa në kohë bashkë. Cilat deri ku fillon memoria jote, le të themi, në fëmijëri? Memoria ime fillon me nisjen e baletit, e filloj mirë. Me nisjen e baletit. Aty i ke dhe kujtimet e pastra, mendoj. Po sepse the më parë që duket sikur ka një jetë në skenë. Realisht kam një jetë në skenë, sepse jam futur në balet që në moshën 6 vjeçare, 7 vjeçare dhe i vetmi pushim ka qenë një vit mbas lindjes së çunave. Praktikisht pjesa më e madhe e jetës time ka qenë me baletin edhe në skenë. Shumë e bukur. Kur e ke kuptuar që ke një dëshirë, ose kush e ka kuptuar nga njerëzit e tu të afërt ose familjarët e tu që ka një del ndryshe kjo vajzë? Unë kam qenë fëmijë shumë hiperaktiv dhe tezja është pas marrë me gjimnastik. Dhe fillojnë të më mësonte këto hapat bazë, të pozicionet e bazë të baletit, sparkatën, filloj të mi bënte vetë, si thuash, autodidakt. Dhe ajo është marrë në shkollë me këtë pjesën, nuk është se ka qenë profesioniste, si thuash, thjesht kishte dëshirë t'ja kalonte pak mbesës, ca gjëra që ajo dinte vetë, duke qenë që më shifte edhe mua që isha e shkathët në këtë drejtim. Dhe duke qenë një fëmijë hiperaktiv, më në një pikë tha, "Okej, sa na shkatroj divanët e shtëpisë, ta çojmë në një palestër baleti, sepse ngeli duke u hedhur nëpër divan, duke kërcyer, sa dëgjon muzikë kërcen." Dhe falenderoj Zotin për dy gjëra, që kam qenë në moshën e duhur dhe në periudhën e duhur kur kishte filluar kultura për t'i futur fëmijët e vegjël në balet, në kurse baleti, dhe jo në shkollë, po në kurse private. Dhe e dyta që nuk kam pasur një baba fanatik. Okej, dhe kjo shumë e rëndësishme. Sepse shumë vajzat të brezit tim nuk janë futur asaj rrugë dhe nuk e kanë vazhduar, ose janë futur dhe nuk e kanë vazhduar, për këtë arsye, sepse nuk i ka lënë babai, apo nuk i ka lënë një xhaxha, do të thënë arsye të tilla ka shumë dhe kam dëgjuar shumë faktikisht. Dhe më vjen jashtëzakonisht shumë keq. Sepse sado është një profesion i vështirë, sado kur ti rritesh dhe kur i kalon të gjitha, thua, okej, është një profesion super i vështirë, super i lodhshëm dhe me shumë dhimbje, jo vetëm fizike, por edhe emocionale dhe shpirtërore dhe mendore. Do me thënë është e gjitha e përfshirë.
Dhe më bëhet pyetja pastaj, do I ktheheshe prap baletit, po të ktheheshe në kohë pas? 100% po. Pavarësisht çdo gjëje. Pavarësisht çdo gjëje. Është gjëja më e bukur që më ka ndodhur gjatë rritjes time. E kuptoj që kam pasur një formim ndryshe dhe siç e kuptoj unë, e kuptojnë dhe të gjithë ato që janë marrë me baletin, po flas specifikisht për baletin, por të njëjtën gjë kanë edhe sportet. Të njëjtën gjë kanë edhe artet e tjera, të cilat merren që në vogëli me këto disiplina. Unë po flas vetëm për baletin, nuk po zgjatëm në të tjera. Mbështetja e prindërve, një formim tjetër. Një përballim ndryshe I çdo lloj emocioni që të vjen, apo jete që të vjen, shihim ndryshe I jetës, domethënë kemi disa detaje të vogla që I kemi ndryshe nga njerëzit të cilët kanë bërë një shkollë normale. Dhe unë këtë gjë nuk doja ta ndroja për asnjë gjë në këtë botë. A ke hequr pak sa dorë nga lojrat e fëmijërisë, le të themi, nga një kohë e shpenzuar kështu në lagje, në grupe vajzash, duke u përkushtuar dhe duke punuar shumë. Në të gjitha intervistat me artistë, në fakt e kam ndier këtë gjë që jo fort kujtime me lojra. Ne e kemi pasur, se kemi patur periudhat e verës që zhyteshim. Pastaj aksion. Nuk futeshim në shtëpi, më rrinim vetëm në lagje. Por periudhat e shkollës po, është e vërtetë dhe nuk është vetëm faktori kohë, të paktën tek ne të baletit dhe ata që merren me aktivitetin fizik. Është edhe më shumë çështje fizike, sepse neve nuk na lejohet të luajmë futboll, për shembull, nuk na lejohet të luajmë basketboll, se kanë tjetër formim muskular, ndërkohë që ne kemi tjetër formim muskular dhe automatikisht ti dëmton muskulin tënd për atë që ti po ushtrohesh. Mbaj mend na thoshte Zysha, një dëmtim I juaj të kthen një muaj pas në kohë dhe nuk të leverdis të kthehesh një muaj pas në kohë. Që do të thotë ne nuk hidheshim dot nga një sipërfaqe pak më e lartë për të shkuar dhe për të shpëtuar atje te ajo shtylla lagjes. Kur lunim sulla mbyllsi. Sa e bukur kjo. Domethënë, I kishim pak të ndaluar në këtë gjëra dhe ti kur je fëmijë, këto gjëra nuk I llogarit. Ndërkohë që kur të thuhen gjatë gjithë kohës, ti fillon edhe bëhesh pak më I përgjegjshëm për gjërat e tua. Dhe për atë që ti do të bësh, dhe fillon edhe merr vendime që I vogël, domethënë do bëj këtë apo do bëj atë tjetër, domethënë ai jepet përgjegjësi, si thua. Dhe kjo përgjegjësia na rrit në një tjetër formë, që unë për vete e vlerësoj si pozitive. Një lloj përgjegjësie që të ka rritur në tjetër. Olta, ka dhënë disiplinë? Shumë. Baleti ka shumë disiplinë. Çfarë ka ndryshuar tek ti, ose për çfarë të ka ndihmuar tjetër për të shënjuar si njëri edhe jashtë skenës, edhe jashtë të bërit balerin, por që ka ardhur nëpërmjet ushtrimit? Disiplina është jashtëzakonisht shumë e fortë, sidomos gjatë viteve të shkollës, sepse ti kur futesh në shkollë të baletit, automatikisht ti I je dedikuar 100% atij profesioni dhe synimi është që ti nesër do bëhesh balerin. Si do bëhesh balerin? Do jesh e para apo e fundit? Fillon që këtu. Domethënë fillon që te konkurenca, kush është më I mirë, kush e bëri më mirë, jo po unë dola më mirë sot, jo po unë do dal më mirë nesër. Ambicia, konkurenca, të gjitha të shtyn që ti të kesh një disiplinë të përditshme, e cila vetëm shtohet. Pa llogaritur pastaj rregullat e shkollës, të cilat janë shumë më specifike se sa të një shkolle normale. Domethënë ne kemi qenë shumë të tërhequr dhe shumë të bindur, le të themi, kundrejt mësuesve se sa në shkollat normale. Rregullat janë shumë të ashpra, si thuash. Dhe shpesh herë na krahasonin me ushtrinë, domethënë. Jeni gati për të shkuar në ushtri, se ushtria është pak më lehtë se shkolla e baletit. Në atë sens disipline, oraret, fakti që ti e kishe çantën plot me 3 palë rroba, 3 palë këpuce, jo kishe puantet e baletit, jo papuçet, jo këpucet e karakterit, përveç librave që do I kishe të përditshme, përveç peshqirave, përveç ushqimit, sepse ne nuk kemi pas shkollë me drek atëherë, dhe ti e filloje shkollën, duhet shkoje në 7:30 të mëngjesit në shkollë dhe dilje në orën 4:30 të mbasdites, në orën 5, siç janë sot shkollat private, të cilat janë me drek. Dhe nuk kemi pasur orar studimi që dhe mund të çlodheshim. Ishin vetëm lëndë artistike, mësim normal, lëndë normale, lëndë artistike, lëndë normale. Domethënë, ishte vetëm mësim gjatë gjithë kohës. Dhe kur shkoja në shtëpi,
ishe tepër e lodhur për të luajtur për jashtë, qoftë edhe një gjysmore të pallati. Se ndërkohë duhet të lashe, duhet të haje, duhet të bëje detyrat e të nesër. Patjetër. Ola, e përmendë një moment edhe përveç lodhjes fizike edhe për kushtimit, patjetër edhe dëshirës për të bërë gjëra të bukura dhe për të arritur atje ku ti e kisha projeksionin për veten, ka qenë edhe ndër vite mendoj barë edhe përgjegjësi emocionale në një ambient që ka shumë konkurrencë. Si është të menaxhohet e gjithë kjo gjë? Ka ardhur shumë natyrshëm. Realisht edhe nuk e kam kuptuar. Ne kemi studiuar edhe në shkollë, sepse studiojmë në shkollë të lartë menaxhimin e emocioneve. Gjë që duhet absolutisht studiuar, por duke qenë që ne shkelim skenën që në moshë të vogël, dhe ti kur je i vogël, nuk është se ke shumë frikën e publikut, apo frikën e kamerave, apo gjërat e tilla. E merr më tepër si lojë. Si lojë. Dhe duke e marrë si lojë, ti je vazhdimisht në skenë, çdo javë në skenë, rritesh, fillon ke aktivitetet me shkollën, futesh në shkollë ke aktivitetet me shkollën, prap ke shfaqje në skenë, në televizion, do me thënë, me kamera, pa kamera, nuk ka rëndësi, gjithë kohës je në shfaqje. Dhe duke pasur këtë lloj ecurie, të vjen si natyrshëm ai menaxhimi emocional, duke u rritur dhe ti e ndjen skenën si shtëpinë tënde. Ndërkohë, çfarë kam ndjer unë, ka qenë fiks rikthimi im pas lindjes së çunave në skenë. Unë aty nuk kam arritur dot t'i menaxhoj emocionet. Ka qenë shumë e çuditshme. Kisha një vit që bëja pushim nga baleti, sepse kisha lindur pak më shumë se një vit, në fakt, sapo kisha lindur çunat, si thua, dhe mu desh pak kohë sa të rikthehesha në formë. Nuk kam qenë nga ato mamat që doli nga materniteti dhe ishte në formën e vetë më të mirë. Kam qenë 20 kg mbi peshën time kur dolem nga materniteti. Dhe më është dashur pak kohë që të shkoja në peshën time, si thua, edhe të rifilloja aktivitetin. Kur rifillova aktivitetin, ka qenë Dancing with the Stars, pesa. Besoj pesa, inshallah nuk gaboj, po pesa ka qenë. Dhe kam qenë me Renis Gjokën, partner. Fatmirësisht Renisin shok dhe fatmirësisht Renisi natyrë shumë e qetë, sepse ditën e parë që ne do dilnim në skenë, ishte si thua ora 9:10 dhe do fillon të transmetimi, unë isha përdore me Renisin dhe isha duke o dridhur, dhe o Leli, unë nuk duhet të ta them ty këtë, po jam të vdek nga emocionet. Ka i shumë për e përjetoje. A i shumë dhe aty kam thënë okej, dhe me thënë, kështu duhet ndije dikush që e provon skenën i rritur. Sepse unë e kisha provuar shumë e vogël dhe aty e kuptova që e kisha superuar, si thuash, menaxhimin e emocionit, e kisha superuar shumë gradualisht dhe shumë natyralisht. Dhe me thënë, kishte ardhur shumë natyrshëm, pa e kuptuar. Që pauza. Pauza, rikthimi, se pauzën pothuajse nuk e kam ndjer fare, sepse kam qenë gjithkohës e angazhuar. Po ai rikthimi ishte shumë, dhe thash, okej, këto, mbasi dola në skenë pastaj, normal u rikujtua çdo instinkt. Çfarë ke menduar kur përfundoi, Olta? Kur përfundoi, kam qenë super e mbushur me një energji pozitive dhe kisha një si tip mizash në trup, po që nuk po rria dot, domethënë isha super e gëzuar. Dhe më përshkonte një lloj emocioni super i lumtur. Dhe thash, okej, dhe më thënë, këtë emocionin e duam. Kështë emocioni që më përket. Dhe faktikisht ka një gjë, njerëzit të cilët e provojnë skenën dhe provojnë se çfarë emocioni ka skena, nuk duan kur të bëjnë një tjetër gjë e cila nuk ka të bëjë me skenën. Shtu që në jetëve do të zgjidhja. Do kthehesha prapë. Po të njëjtën gjë. Njëjta gjë. Më vjen shumë mirë për këtë gjë. Përmende shkëputjen për gjatë kohës së shtatzanis për cilë në jetë dy dritat edhe dy dashurit tuaja të mëdha. Si ka qenë përjetimi i gjithë shkaje? Një ndryshimi shumë të madhë në jetën e një vajze? Po ta nisim nga fillimi, ka qenë ekoja e parë, që ne mezi po e prisnim, sepse unë e dija që isha shtatzan, se po tentonim, dhe më thot doktoresha, je shumë e vogël, tha, je 3 javëshe, do më vish mbas 2-3 javësh, tha, jo tani që të shohim diçka, tha, po 1 sekond. Po, i thashon, hajde pak tu, i tha Fabi, që shef aty të ekrani? Ty pika, i tha Fabi. Urime, tha, binjak. Dhe unë që ka të, binjak, super e hutuar, se nuk e prisja, realisht nuk e prisja, ndërsa Fabi kishte ca kohë që më thoshte, unë kam përshtypjen dhe bëjmë binjak,
sepse mua më bie radha të bëj binjak në familje. Ola, e kishe menduar ndonjëherë që mund të kishe binjak? Jo, nuk e prisja. Asnjëherë nuk e kishe projektuar këtë gjë. Nuk e prisja asnjëherë. Do me thënë, pavarësisht se Fabi ma kishte thënë, unë sa po, dhe nga njëri vesh më hynte, nga tjetri më dilte. Çfarë keni thënë njëri tjetrit kur keni dalë nga vizita dhe kur keni marrë lajmin që ishet në pritje të binjakëve? Ta pa ta thënë. Dhe unë vazhdoja thoja, binjak, e më thoshta, ta pa ta thënë zemër, binjak. Dhe nuk e besoja akome, dhe me thënë, derisa ulëm të hanim diçka. Për dashurish, jemi duke parë disa foto tani. Derisa ulëm të hanim diçka dhe aty isha, o zot, ishala dalin mirë, ishala janë mirë me këme me dorë, dhe me thënë se nuk duhet ja di fare, është 1-2 tjesa dëni. O zot. Pastaj, dhe me thënë, e përthitha të gjithë informacionin dhe u ktheva në realitet, si të thuash. Pati pak sa vështirësi për të ambientuar me idenë që çdo blerje duhet të bëj e duplikuar, le të themi, menaxhimi i ditëve të para, a kishe ndihmë, a kishe njerëz që të përkrahen? Jo, kjo nuk ka qenë problem. Në fakt, ndoshta nga që fillova të mendoja direkt për dy, edhe realisht arë ma bëjnë si pyetje që si është rrisësh binjak, i them nuk e di si është rrisësh një, që ta bëj krahasimin, nuk ta bëjdot. Nuk ta bëjdot krahasimin, se fillova të mendoja direkt për dy, vetëm shqetësimi imi ka qenë që thoja gjithkohës, nuk e di a do mund t'ju ushqej dot me gji, dhe kjo ishte për një periudhë pak të gjatë, derisa i ma tha, Zoti di ku jep, kështu që qetësohu, të lutem shumë. Dhe faktikisht më shkoj gjithçka mbar shqyr, dhe ata janë si drita sot e kësaj dite. A je një nënë autoritare? Shpesh më thanë gjerman. Ti gjerman, sinqerisht. Jo autoritare, po gjerman. Okej, si duhet ta marrim këtë? Kam qenë të paktën, kam filluar ta liroj, pak ta toleroj, pak duhet që edhe janë rritur dhe shumë gjëra i kuptojnë vetë, edhe shumë gjëra i bëjnë vetë, nuk ka nevojë t'ju flasë, thuash më. Por në fillim fare kam qenë shumë e rrept me oraret, shumë e rrept me rutinat e tyre, shumë e rrept tek ushqimit, tek çdo gjë, domethënë me përpikmërinë maksimale. Dhe derisa më arrinte një pikë që më thoshte ime më se Vjera, jepi pak kështu, se jepi, jo, i thëja, nuk duhet t'i japësh ashtu, mos u bëj kaq gjerman, më thoshte. Disiplinë. Po jo, kush është jo, është jo. Dhe pastaj aty i kam thënë, do me thënë, po pretendoni të lirohet një person që është rritur gjithë jetën e saj me disiplinë. Është e pamundur, mos e kërkoni, më lini të bëj gjën time dhe stop. I rritët fëmijët tuaj? Po, më lini të rristamit. Dhe kjo ka qenë pastaj lajmotiv për shumë, një periudhë të gjatë kohë mbrapa, se ishte, i rritët fëmijët tuaj? Po. Mirë. Marri dhe një e djeme me njëri tjetrin si është. Nga ta nisësh e nga ta bitisësh. Duke qenë që jam binjak, dihet që vlezrit, sidomos kur janë të të njëjtës gjini, ose dy motra, ose dy vlezër, edhe kur nuk janë të të njëjtës mosh, kanë gjithmonë sherre. Atjetër. Dhe thënë sherre, jo zënka, sherre. Dhe duke qenë që jam binjak, i kanë akoma dhe më intensive, si të thuash. Dhe ka pas raste që kam ndërhyrë në sensin që absolutisht nuk i lë të rrihen, kur fillojnë edhe rrihen, aty e kam problemin dhe stop. Dhe mund të filloj dhe t'i bërtas ose të dënoj personin që e ka nisur ose që e ka gabim, si të thuash. Dhe më vinte gjithmonë tjetri dhe, mos e bërtit vlaj tim. A nuk po rrifeshit ju para 2 sekonda? A nuk po rrifeshit me njëri tjetër? Po është vllai imaj, kur isin të vegjël fare, kurse tani janë. Po tani? Tani janë më kështu. Janë më, në momentin që ju flas, stopohet çdo gjë, më fal mami. Kështu që është e kuptueshme, se kush e ka vendosur autoritetin në shtëpi. Si është në një familje? Jo, autoriteti është e të dy. Do me thënë, jemi nga ata prindër të cilët, kur e ka filluar diçka njëri, e ka vazhduar dhe tjetri. Nuk, si të thuash, kemi mbajtur lojën e njëri tjetrit. Nuk ka qenë njëri autoritar dhe tjetri lastonte. O e lastojmë të dy, o i dënojmë të dy, si të thuash. Dhe ai që i dënon, ai dhe duhet i liroj nga dënimi. Dhe me thënë, kemi mbajtur pak... Dhe sa mirë që ja keni dalë, mendoj është sfidë e madhe. Është sfidë e madhe për familjet kjo gjë. Por kemi qenë shumë kompakt në këtë drejtim. Në këtë drejtim. Jashtëzakonisht shumë.
Si është një familje me dy artistë? A këndohet dhe kërcet në shtëpinë tuaj ndër të tjera? Vërtet. Gjithkohës. Madje këndohet edhe nga mami dhe kërcet edhe nga babi. Sa ke marrë dorën këngës? Fare. Sa ja ka marrë dorën kërcimit, babi? Mirë, është mirë. është mjaftueshëm mirë. Po djemtë a kanë marrë dellin artistik të... Djemtë janë, të dy kanë një vesh të çuditshëm muzikor, e kanë absolut edhe ritmik edhe muzikor, edhe melodik. Nuk e di se çfarë do bëhen kur të rriten, domethënë le të bëhen çfarë të duan. Ku do doje ti shikoja, Olta, pavarësisht se si çdo prind do t'i mbështesësh dhe do pranosh çdo zgjedhje? Unë faktikisht do doja të shikoja të realizuar në atë që ata duan. Sepse kjo besoj është gjëja që çdo prind do. Që të shohë një fëmijë që është i realizuar dhe e do atë gjën që bën. Nuk është thjesht i realizuar sepse kishte një prirje këtu, por nuk e do atë që bën. I dua të bëjnë atë që duan, atë që do kenë më shumë dëshirë. Pavarësisht se të dy këndojnë, të dy i bien pianos, kanë filluar, domethënë, të jenë goxha mirë në piano, kanë ecur goxha shumë, dhe kjo gjë ma bën zemrën mal, sepse është sidoqoftë është formim artistik. Nuk e di çfarë, i kam futur edhe në aktivitet fizik, njëri në futboll, tjetri në basketbol, sepse ashtu donin, por i kam futur edhe në piano. Do të thotë, i kam angazhuar në disa drejtime dhe ata le të shohin terrenin e tyre. Drejtimin e kanë te muzika, ama. Te muzika? E lumtur je për këtë gjë? Nuk e di. Po Fabia është e lumtur? Po, le të themi po, sepse shpeshherë bëjmë shaka me batuta të variantit që ka pas një periudhë kohe që thoshte më duhet të klonoj veten. Sepse duke qenë që Fabi merret përveç se me këngën edhe me studion e prodhimit, merret edhe me foni dhe ndriçim spektaklesh, domethënë është light designer, sound designer, ndërkohë ka të prirjet e veta të teknologjisë, është pak i shpërndar dhe thoshte shpesh, duhet të klonoj veten që të arrit të bëj domethënë të gjithë ato që dua. Dhe tani i them... Okej. Ma ke bërë pak me të hedhër, i them, sepse i ke marrë të dy nga vetë. Ja çfarë ka për shembull, Fabi, edhe dy dritat e tua për të thënë për ty sot. Ta ndjekim bashkë. Neve të duam shumë fare. Je mami më e mirë në botë. Edhe më e bukurat. Të duam pafund. Wow, hajte komplimenta pafund. Mendimin tim ti e di, edhe besoj nuk ka nevojë për fjalë për ta sqaruar. Të dua pafund dhe të pres në shtëpi. Sa familje e bukur që jeni njerë, Zoti ju bekof që të katërtve. Dhe ka gjë më të bukur për një nënë të dëgjoj djemë që i bëjnë komplimenta ashtu o Zotë. Jam super bekuar, në fakt. Dhe ajo është batuta e shtëpisë, je mami shumë e bukur, mami e bërë shumë e bukur, dhe më thënë, kur fillojnë nga këto, saj që shpesh, mamat që kanë goca, më thonë, mos u bë pishmani që nuk e gocë, nëse gocat nuk t'i thonë këtë gjëra. Po prapë, dhe më thënë, është ajo, unë kam edhe dy mbesa dhe i kam dashuri komplet, kështu që kam qik me dyshirë dhe do shofim. A i mendon dhe një, do doje të kishe dhe një fëmijë të tretën? E kam menduar shumë kur ata ishin shumë të vegjël, dhe me thënë, mund të kisha bërë, po t'isha nisur, por tani e mendoj shumë në shumë variantet të tjerë, në shumë drejtimet të tjera dhe cilat nuk janë pozitive në sensin është rikthim nga fillimi, është ndërprerje prapë e karrierës, shumë problematike dhe me thënë që nuk më vinë për shtatë shumë. Por që po, dëshira është. Dëshira është? Dëshira është. Zoti tu plotësoj dëshirat. Olta, faleminderit shumë. Ishte vërtet kënaqësi që të kisha në studio dhe një energji fantastike. E ndjem, mendoj edhe ato që na kanë ndjekur sot. Më të mira të uroj me gjithë zemër edhe Zoti të t'i ruaj dy dritat e vogla. Faleminderit edhe për juve gjithë mirat. Faleminderit shumë. Do të shkojmë në një ndërprerje të shkurtër publicitare, dashur miq, kthehemi shpejt.